Faleminderit. Po? Zoti Berisha, pas zgjedhjeve të rikonfirmimit tuaj në detyrë, të shtunën mbahet edhe Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike, ndoshta për të përmbyllur fazën e plotë të riorganizimit të kësaj force politike. A do të shërbej ky riorganizim për ndoshta një aksion më të fortë të opozitës? Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Tani, ne sigurisht Kuvendi do tjetë kuvendi i kushtrimit për riorganizimit. I kushtrimit për riorganizimit. Por ne, Instituti Republikan Amerikan, me një falënderim shumë përzemërt për ta, kanë përgatitur një platformë të shkëlqyer të organizimit dhe digitalizimit të Partisë Demokratike. Në fakt, po të më pyesish mua, të transformimit të saj. Realisht të transformimit të saj. Unë ju siguroj ju dhe çdo shqiptar se të gjithë energjinë time, të gjithë forcën time, do ta përdor për zbatimin e saj. Më keni dëgjuar të them në mënyrë të përsëritur se kjo për ne këto kohë ka një motiv më kryesor, organizim. Tani Partia Demokratike bazuar në këtë platformë do ta quaja jashtëzakonisht një studim shumë serioz dhe shumë i çmuar, do të transformohet në çdo aspekt të saj. Kuvendi do tjetë kushtrimi dhe do tjetë kushtrimi i këtij procesi që do të jap Partisë Demokratike një organizim, një modernitet, një ripërtritje shumë të fuqishme. Ju falënderoj. Tani, Floriana, këto të gjithat ja u dërgoni,